Po je. Goca shqiptare ka shumë komplote. Nga shpajsore, asarandjote. I ka po quna me zerri prej kasaforte. Po, vaj. Aventura me femna Ku ke kallzon? Jo, di. Bukra si Selma Hayek. Ke qa mirë? Bukra s'ka Nuk e di. Ka bregdeti, pamje e kanqe. Se thot se s'puthej. E di. Pyet para ti më ke treguar. Ha? Pyet para ti. Yes. Sexy baby, po ma hanë. Nashta s'ko me pyet. Fuck up when I'm so stylish. Dhe vejtoj me ty. Femna jote po sonde ama te qajo. Femna jote po sonde ama te kalo. Mos e të pak po sonde, veç pa prit. Ti. Ha? Ti. Why? Pse une? Ha? Shkoj dush me di dhe këtë fol. Ku bonën e sanë keq, ha? Kam i thonë. Po ja la këtu. Oh, Dalic. Hey. Ha, ma kope po, se lë qka në la? Shoku jam i mirë. Shoki ma i mirë. Shoki mirë në ditë të vështirë. Mua me mua. Mua me mua. Mos e ngut. Mos se shkel, e mos se shkel, që është mos se prek e mos se shkel, sepse është sef. Ata që s'ka mirë të arrin popin me atë. Sara, Sara shiti vodkën. So, a këtë me loje ka bo, e, tu ma jop shocin i thësha, e, strategji e mirë. Sot. Po, të kërcejmë së bashku. Romir DJ. O, zot mik. E, a jeni të kënaqur nga unë si Romir. DJ? Shumë. Ishte Be, për të bëj, nuk kom pa karakter më të fort për DJ se sot ti. Betona. Je vesh dhe shumë. Jam kështu blue socks. Ekstravagant. Ekstra, shumë ekstravagant i ka dukësh. Mos ma zër njeri kariken sa të firmos Pa gridi. shkresa. Nëse një lidhje ka Edhe erdha, sa të thahet boja, do flasim. I mori meritat. Shpirt të mirë me i merr për çdo gjë, për çdo gjë. Ta penin zarë në atë. Pa për ne ka lind. Jepi, jepi, ha. Dhe ta them se s'do ta mbash më nesër. Nëse një lidhje të konkludohet, Dish një sekond, nesër një mojnë manë krejt. e kuptoj. Nëse një lidhje konkludohet nga kjo që unë kam bërë, unë jam shumë e lumtur. Që do të thot? Gjithçka. Ej, bujaka! Shumë pak muzikë unë kam pru. Jemi. O je krejt Mu me s'ma arsyeto. Krejt mirë, rrofsh klub shqiptur të menja e shpirti. Ishte fantastik. Ishte fantastik. Se se ke Po, se ishte ke pas as për detyrë, as për borxh, por bravo të qoftë. Na Kërvisi. Faleminderit shumë për juve. Ishte e gjitha merita jotja. Asnjëri s'ka pirë Grande. njëri e Ja, o zemën, Adi on the beat. Me bo me shku në Gjako, mos me pru së gjuki. Jo, pas u gjukën e zhjë shat. Na, brave. Kena më ungër së gjukë të gjithë. Si qenë Gjermoni. Si që... Dëgjoni çimin kisha pirë, doli jam no. Kam derën, a, shumë nice, shumë nice. Super ndjenjë. Po kaqëm. Kishin shti këtë. O, mirë më mësuar, o dole, mëse na knaqë, as mësuar së të është, e ka fol. Kesh pi baba star sa vjem, ja si O, kongë, shok jam. as për Kingin, unë i kam kejt bro. Kongët tonë edhe ati kejt, po ma pishin laptopin tem, po i kam marrë do një Laptop ku të ishim atë në Instagram tonë. Mi po qysh jena. direct mesazhi të kërsit. Tani Adi, ma shpjego ti mua këtë. Kam një vajzë këtu. Kam një vajzë pikon si o. Është tjetër ajo. Se me sheku jam shqiptar. Tani kam një vajzë. E kur malet mi mloj bora. Për atë Malbora. Kon e ki kështu atë, tash i liri, tash sa ti me të, tash mu vra me të, tash, i liri vlla. Po Sara, qa ishte? Kom kom. Vrap. Në listë Ti duhesh me pas knaqësinë mu vra me i lirë. Ha pare. Pare, e. Rujti lëm dasëm gjithë live. O i lirë. Ti gjej të kene, ha? Ti gjej mirë, qatë lek vlla. Gjej, gjej. A me jepë se kena me gjujt darsëm, qëto lema gjithë qyshëm. Meri këto ti gjush ndasëm. Me më gjuna i lek si Lili të Romës. Meri, Meri. Ani që si një zi që të Romës, që i kam Që më vinë mu? Që më vinë mu? Nari masto. Dalim të dy herë. Herë 1000. Hajde, zamë, të duhet. Ue, leka. Një artist, dhe. 54. Po ka ra euroja këtu që 50. Hasmi, Hasmi. Po, po. Hasmi. O Sara, qa nisë të thoje? Kollët. U vraft më shumë se gzimi. Amen. Gruaja jonë. Kemi dy vajza. Njëra prej vajzave. Thot. S'ka problem, unë po pres. Nuk po them se kush. Dhe a thush nga e diri, ato. Njëra prej vajzave. Po, jo, ato. E shohin, veç nga e shohin, don't worry. Ti mendon ti dona, është okej që Bakshish që keni nga Iliri këto, po nesër mas nesër ju tregoj edhe i herë. Njëri ma njëri në botë. Jo këtu, në Prit dasëm. atë vje dhe Indri, prit. Dasëm, po. Po këto nga i shohin, s'kena ka ikim. Indri! Valon, përshëndesim unë edhe Iliri shumë. Valoni, hajde këtu. Hajde, hajde inat. Lire slopën. Hajde më që e kum lut, më Hajde këtu. E kum lut në kamerë dhe të qijaf, dhe hajde. Do vi. Inshallah. Inshallah ka po. Sigur. Iku dhe një ditë. Do më thonë, Sigur. Që asistenti. Ej, kush ka shep i shtëpisë shesin shot Valonin, unë edhe Iliri të kërkojmë ja dy javë, të lutem Valon Sheo, hajde të lutem. E kena kry koncertin! Ella Gresi. Tani! Ku e më te? Kena pisë do. Sot po. Nesër të këshu shtram një tjetrën. Nesër nuk më nje. Jo. Na harxhon energji për nesër. Pa mendojnë ka marrin këta si kësi alkoholist i letë. Po s'po më dëgjojnë ta. Hajde, në po nesër thuma. Bravo. Ca thonë, Adi, Po, shpi. dëgjoj me vëmendje, se Po. është e rëndësishme dhe Nuk e di sa kom vëmendjen, po me të ngoje, jam ka të ngoje. ti e di që duhet të dëgjosh. Të ka provuar koha që duhet më dëgjosh. Fatkeqësisht. Pa u Atëherë, Ate, dy vajza. ej, je kam folë si mi lexu atë letrën e firma VIP. veta. Shiko se unë jam me llogari këtu. Po, me kalkulator. Po. Dy prej 19 vetave, thonë, dy goca, thonë, unë po pres, Me ma thonë një fjalë, me ma shkruaj. unë po pres, dhe janë dhe dy çuna, dhe janë dhe dy çuna, që thonë, do presim. Tani si t'ja bëjmë këti ekuacioni? Po le të presim. Po jo pas presim do se dy goca thonë, tani ekuacioni është pazgjithshëm, se dy goca thonë po presim dhe dy çuna thonë do presim. Unë them Ola s'pas ka thonë unë po pres. Po ha pra, po ha ta jep dorën këtu. Shiko, në këto 3 javë fole si ç'duhet. Që me kjo dhe shtu të këshyrë mu kap, ej. Ola po thotë unë s'kum thonë, Ola po thotë, Ola po thotë unë s'kum thonë. Rregullo mikrofonin. Sora, këtë ty të të prit. Shtëpia fakirit, kështu që shfrytëzoje këtë moment. Po, derisa na thon vemi, ai kupton. Vemi, Janë dy o vajza, vemi. janë dy vajza që thonë po presim. Bo më tifon se janë dy vajza që thotë po presim. Dhe janë dy çuna që thonë po presim. Okej, u bëm katër. Janë bërë katër, tani si ta zgjidhim këtë ekuacion të pazgjidhshëm? Ola po thotë unë s'kum thonë po pres. Si? He pra, Sot jo. po jepi zgjidhje pra, po jo po sot, sot do zgjidhim. Ola po thotë unë s'kum thonë po pres. Po unë s'thash emër. A, unë po thom emër, kështu që unë jam okej. Ola është vetëm krushk. Unë dasëm kanë thirrë shkreta, se di ç'pata. Tani, Ola, Vogël, që është vetëm ti krushk. je ndër Zemra vogël, kjo është vetëm Edhe krushk. vajza, Kuptuar, ti je Ola, vetëm krushk. pa përmendur emra, a je ndër to dy vajza? Unë s'kam prit gjë, më ka ardhur nga qielli. Ola, a je ti ndër E shka e qërë, një minut. Jo. Aktrimi ke i dopt. Jo, shi prit, se po pyes çdo gocë që është në tavolinë Po. rastësisht. Ale, pa iri. Po, Hajde, mo, hajde, hajde. Hajde, hajde. ti, ja, shef, ai vazhdo. Jo vetëm për të shtrirë, po për çdo sfidë. Oj, Lir, shiko. Një sekond, Ilir mos më ndërprit ekuacionin. Okej. Dona, ti jo. Jo, Më dona s'po është pret. lidhje. Ti po pret nga Fole ti. Si unë. Ti je emigrante. Po, si jam Si puna lidhje. ime. U do. Një sekond se po presim Tani, këtë tani. tjetër. Një sekond, se kemi muhabet tjetër me. Ngoje. Erdhi Gres. Unë jo patjetër. O, as dona jo pa tjetër. Vanessa, ti po pret gjë? Po. Ah! Ilir ti po pret Gjio. Okej. Kush ka Po ti po çakmak? pret? Gresa sa po ktheu valixhet. Shikoj Në rregull. Gresën si një mundësi të një romance të mundshme. Jo Gresa, Kush ka çakmak? Pak në bujarin. Po ti po pret gjë? Po bjen, kështu po të bjen aura, qumër, bo. Qumër, se e malësis madhe, qu. Qu më konë? Unë të punë s'jam e ma. Hajde se erdi Gresa, ta përshëndesim. E, banore re, banore re! Gresa, Gresa. Kuja jam se... Jo se e kena për, e kena përdor, se Miliri na ka jap. Gresa na lodhe kot, ë? Na lodhe tani. Hajt, s'kemi ç'bëjmë, u kthyre. O Gresa, s'kje. Po kisha zemër. Oh, Brinja. Dhe, po thoni Mindri, se ti mungove ti duhet të Që që ndërkohë që flet? Po, kjo. Po thoni... Kur na doli? Po thoja që. E, e, seriozisht. Na doli kjo. Shkoni mbrapa, bëni se si. Ja. Janë disa vajza në Po pra, ku na u... Që e kam erë, shpioniro, kolumbiro, ku kësi do... Jena shok. Jena shok. Mirë. Ju murë këtë vëmendin, ju murë do 8 vetë që atë, një ke këta dhe. Hola, ¿cómo está? Ata menaxherët e tu e kanë Menaxherët e mi, shko ma... Po dalë. Qanë. Qenë keq. Nesër nuk më njeh. Unë ma? Mund është me folë veç për veti, zemër. Nesër nuk. Ti? Ti. Ti jam një. Ti jam një. Po. Po pse po fol për mu? Pse po fol për mu? Duke dy dasma. Të e kursy. Ju më ka shfrytëzoj dasmën e vllavit. Të e kursyer zenin. Po, Gjakovare më në qëtë punë e kom. Gjakovare më në shtë kom punë qetër. Fol. Daja. Daja. E.